Por sikur se e thoni dhe ju, kjo është një temë që nuk i takon gazetarëve dhe mediumeve të medjave, por i takon në radhë të parë parlamentit, komisioneve parlamentare për ta bërë atë. Por dua ta lë pas këtë, nuk dua të fokusohemi shumë te ngërdhëshjet politike, sa kishim edhe zotin Albati pak më herët, por dua të ndalim tek një pikë sikurse është lajmi ditëve të fundit, që lidhet me një hekurut që do të bashkojë Durrësin me Prishtinën. Përgjigje e kërkesave për lehtësi në transport apo venitje e rolit apo imazhit të Berishës për rrugën e kombit. Si e shihni ju këtë? Absolutisht jo. Atë ka lidhje fare. Fare. Si që ka venitje? Ka lidhje fare. A e bën rrat fare e bën sepse rrat fare një e kini 6 miliard euro që duhet shpenzuar që i tha zonja von der Leyen, që vënd balkanike do t'japin projekte për të konsumuar. Serbia po e përkëve, ka një lidhje kurorore në duke të nishin me me jugun e Serbis, kjo është. Dhe nuk e besoj, biles mendoj se kjo rrugë, kjo rrugë nuk do financohet biles as nga bugjeti jonë, duhet parë. Nuk se financohet nga... Ka dhe një financim nga bashkimi evropian që bëhet. Pa pra, pa do në që nuk ka lidhje brejshë, kjo më se nga tronë një gjërë, në parë për shprejnë. Mirë, jo, s'ka asgjë. Bota po kalu momentet vështira, zoti Burimi, me luft, kërcënime për luft gjithashtu, si e vlerësoni ju rolin e Shqipërisë në një moment që bota ka filluar të ndahet mes Izraelit dhe Palestinës? A më duket roli e ambasadorit tonë në OKB është fantastik i Fejt Hoxhës. Ka patur 3 rezoluta që nga sulmi terrorist i Hamasit në 7 tetor. Dhe tani ka patur 3 rezoluta në OKB, një nga Rusia, një nga Brazili dhe një nga Jordania në emër të disa arabe. Çdo rezolut i përgjigjet këti konflikti semantik që i pondan sot botën në dysh. Konflikti semantik rreth parë lidhet me a që 7 tetore apo jo një sulm terrorist, a është Hamasi bën terrorist apo jo. Dhe pikërisht rezoluta që u nga Rusia u kundërshtua nga Shqipëria nuk e përmend Hamasin si vën terrorist. Pra Shqipëria në rast Hamasi është organizatë në fund fundit. Referohen i Palestinës? I përmendet Hamasit si organizat terroriste. Organizat, po, se e përmendet si vend, ndaj. Ndjes që ju ndërhyva, po. Jo, organizat terroriste. Pra në të rrasë, Shqipëria votoj kundra Rusis, së bashku me Shëbat, me vendpendimore, në pendim sot, ka një unanimitet, që e që ndodhë në 7 tetor, që terrorizm i pastër. Në të rrasë, Shqipëria votoj mirë. Dy tema të tjera që janë sot në debat në botror, është, luet me fjarët, është armë pushimi dhe paza humanitare. Atëhere, armë pushimi që është? Armë pushimi do të thotë që të ndërprijet komplet operacionin ushtarak i Izraelit, ndërse paza ushtarake, paza humanitare është që të ndërprijet përkosisht, që të jepet kohë shëgjatëve humanitare, për quar në dimë humanitare, shumë bukur. Atëhere, në të pika Shqipëria ka vetuar për mundimin tim shumë drejt, ka vetuar kundra, ka është abstenuar përsa i përket armë pushimit dhe ka votuar pro pazë humanitare. Atë kush problemi? Nëse thua armë pushim, Izraeli thotë që unë kam të drejtë të vetë mbrohem. Pra armë pushimi i heqë mundësin ushtarak i Izraelit të vazhdoj të kërkoj reparacion, pra të dëshkoj Hamasin. Në këtë rast, Amerikanët dhe Izraelit thonë që në asë që mënyrë për neve dhe Gjermania për ashtu, nuk mund të ketë armë pushim. Shqipëria të rras ka abstenuar. Ka vepruar mirë, sepse mund kuptohet që abstenimi po që mos të kërkosh ampushim, mund ka vindë Shqipërin po ashtu dhe në situatë vështirë me lidhën arabe ku është vendatar. Pra abstenoj. Përse për këtë pauzë humanitare, ku është një rezolutë e përgjigjur nga Brazili, Shqipëria ka vetuar pro pauzë humanitare. Pra më duket roli i Shqipërisë në këtë krizë i bindshëm. E drejtë. Tjetër çështje, para botës, diaspora jonë është shkëlqyer, pritet ketë një samit javën e ardhshme, besoj jeni dhe ndjeni të kësaj çështje, por një projekt ligj i hedhur në qarkullim kërkon jo vetëm nga diaspora, por edhe nga shtetasit, deklarimin e çdo adrese për zbuluar respektivisht edhe pasuritë që zotërojnë. I ra shkurt, por ju besoj jeni në ndjeni të këtij projekt ligji. Po, ishte shumë e bicim, është një, me pak fjalë, aktualisht, gjendja civile është rregulluar në Shqipëri me një ligj të 2009-s. Kjo qeveri, po, kjo qeveri e gjeti dhe dhëmë që këtë ligj të 2009-s ta amendoj, ta ndryshoj, edhe bën një ndryshim ke neni i 14
i 2009-s. Nëni 14 i këti ligji, është deklarimi i vënd banimit. Është normale, juve, unë, ku gjë shqiptar, du t'japi një adres ku banon, qoftë, ose për dotuar, për bërë një pasaportë të tjera. Kjo figuronte në ligjin aktual, që du t'japësh adresën vënd banimit. Ligji që bëhet, thotë, mba një thonë të një titull, deklarimi i vënd banimit, por përbajte nuk është majo. Kalon tani një ligj fiskal, thotë që shqiptarët, pra brenda apo jashtë, duhet të sinjalizojnë adresën e çdo prone, banese që kanë, nëse e kanë apo jo si vënd banim. Do më thonë edhe një banese mund ta kesh blerë, e ke me qira, mund t'i shqiptarën që ke bërë një, kudi një shtëpi në Dardh, apo një shqiptarë që ka bërë një shtëpi e zëmë në Paris, apo në... Edhe këto adresa sekundare duhet t'ja transmetosh, edhe më duket shokuese. Se? Shokuese sepse... Se a nuk ka të bëj me taksimin në fund fundit? Jo, s'ka lidhje me taksimin, sepse në këtë rast, këtë ligj, shteti i di fare mirë ku i kanë, për shqiptarët e Shqipërisë, ku i kanë ato pronat, sepse ke hipotekën. Pa tjetër. E kjo regulohet me ligj fiskal. Shokuese pse, sepse një qëse ti e fut të në një ligj të gjendjes civile, i bie që të dhëna sensitive, private, ti futesh në një website i Albania. Të dhënë dhe tua, mund të hakerohen, se i Albania është hakeruar nga Irani, nga patronarizit, dhe kjo mua më shokon. Sepse, për më tepër që ligji më pashëm, nuk parashikon të sankcion. Ligji i aktual, që po bënë Rama, parashikon që nëse shqiptarët nuk japin adresat e gjitha pronave që kanë, atëre, ata do të privohen nga shërbimet e gjendjes civile. Impakti është i jashtëzakonshëm. Tek diaspora, impakti është që ky ligj mund të çojë diasporën të mos votojë. Dhe mbase vë ky është interesi i qeverisë, sepse nga që diaspora nuk është manipulueshme, ai nuk interes që diaspora të votojë. Si mund ta çojë si bëhet kjo? Le të ndalemi pak edhe kjo se është një çështje e nxehtë kjo e ditëve të fundit për të drejtën e votës diasporës. Pra, ju thoni që qeveria duke deklaruar dy vendbanime, pra dy prona, të jep të drejtën në Shqipëri të votosh dhe jo në vendin ku ti banon, apo jo? Nuk thash atë është impakti. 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 Pse impakti? Atëre, merri një person që banon në Shqipëri. Prej dy gjeneratash, diaspor, ka të kontë shqiptare. Duke parë këtë ligj të tillë, që detyron tani atë nga Shqipëria, fuske i Albania, gjitha shtëpi që ka në Delaware, në Florida, ti fuske i Albania, sot ai punë, çfarë do jam? Sot do ja punë qeverisë Rama. Të gjitha punët që kam në Amerikë, çi duhen të njëjtë. Po të punoj. Nuk shkon fare i fut. Sanksioni çfarë është? Sanksioni është që do marrësh vëmendje civile, pra nuk do votoj. Ose do marrësh do rinovoj pasaportën. Po po që ky sanksioni punë madhe fort. Unë një pasaportë amerikane kam thoj. Amerikë votoj. Po që ky çmimi për votuar ose çmimi për patur një, më mirë se para dhe këtë Rama të rast e prej popullit ndysh. Por ky vetë që në Shqipëri është mend akoma. Sepse ju as mund thoni të gjë. Punë madhe fort nuk po i jap sepse s'po votoj. Po jo, ju e bëkin nevojë pasaportë, një pasaportë keni, një letër vizitim keni, një çelëtinë keni. Si rast ra me bllokon, pra i bësh një ligj për mua tepër i rrezikshëm që duhet parë nga avokati i popullit. Keni indicie që avokati e ka marrë përsipër apo pse jo që do të ngrihet si çështje në të ardhmen? Më duket se po bëhet në katimin, thuhet, në shpejtësit plot, në shqetësi, është publikuar, sot jemi data 19, është publikuar në datën 14, të kojë pësat i misis brëndshme, dhe jeshtë lënë një muaj kohë për konsult. Por do, pa tjetër që do kalojnë parlament dhe nuk kërkon shumic të cilësuar, thoni ju, për të votuar, apo jo? Por gjithmonë jo, mbetet edhe filtri i presidentit. Jo, nuk kupton, po shikoni parlamentin në momente në çfarë, edhe nuk arrit të kuptoj domthon çfarë fshihet mbrapa kësaj, pse i komplikon kjo që i bëri gjërat, nuk e kuptoj. A ka të bëjë me votën? Po, ky është lidhimi që i bëj unë. Tjetra gjë që më shokon mua çfarë është? Në një mënyrë, ky ligj për shqiptarët e Shqipërisë, që diaspora është jashtë, shndrohet në një mënyrë në lloj vettingu, apo jo? Po. Pse jo? Po më duket pak hipokrite dhe cinike nga ana e qeverisë, ti bëj vetting qytetarëve pa çuar deri në fund vettingun e politikës, sepse ndryshe ka çfarë të bashkë. Vettingu i politikës ekziston në Shqipëri. Çdo qytetar i lartë dhe çdo politikan duhet të deklarojë pasurinë tek formular organi i LDKP-ja, në rregull? Shumë bukur. Keni një raport të tmerrshëm të prokurorit përgjithshëm të Shqipërisë të vitit kaluar, i cili thotë që
gjatë gjithë kohës, nuk të Ramës, po unë për këtë Ramës, gjatë gjithë kohës Ramës në pushtetet, pra 2014-2021, gati gjithë periudhë e Ramës, në Shqipëri, thotë prokurori i përgjithshëm, janë, i letë KPJ-a ka deklaruar 518 funksionarë të lartë, mund të jenë deputet, miq ministra, ambasador, gjithë në lartë, e tjera, të cilët ose s'kanë deklaruar pasurinë, ose kanë bërë deklarim të rrenë. Dhe i letë KPJ-a ja ka quar organet e cilës pra prokurorisë përgjithshme. Dhe kjo, në raportin të kaluar, bilanc, thotë që nga i 518 raste, ka futur në klimet e 1600 raste. Pra 0.05%. E funksionarëve tash i parë që deklarojnë pasurin, nuk e bëjnë, dhe emat janë shtukur, dosjet janë shtukur. Atëse si mund kaloj Rama tani një viting në shkallë të gjerë, të gjithë popullatës, pa e nxjerr ullin e zi, pasurive që disponojnë ata që drejtojnë Shqipërinë. Kjo është problemi më radhë.